Every single day I'm gonna make something great. That's my Përshëndetje, mirë se erdhët sërish në kanalin tim. Unë jam Ailinda, për ju që nuk më njihni, nëse keni dëshirë, bëni një subscribe në kanalin tim, sepse më ndihmoni shumë. Ata që kanë parë vlogun e fundit, e dinin se për çfarë dhe ku do shkonim në këtë video, kështu që kuptohet edhe nga titulli, po shkojmë tek IKEA, si thonë londinezët, po shkojmë atje që të shikojmë disa gjëra që na duhen për shtëpinë, që nga krevatat e fëmijëve dhe domethënë më shumë do hedhim një sy, do shikojmë çfarë na duhet me patjetër tani, pastaj dal nga dal do marrim gjëra të tjera. Po të shikojmë sepse nuk e kam idenë se si është këtu, më kanë thënë që është shumë e madhe, pak e gatrueshme. Edhe ta shikojmë. Alina. Roel. Hi. Edhe Erioni po vjen tani. Prap sot është një kohë fantastike, do me thënë nuk e di pse kanë sharë Londrën kaq shumë. Anglinë që bie shi, vetëm shi, nuk ka rënë shumë shi këto kohë. Është një kohë fantastike, një diell fantastik që mund ta shijojmë edhe pas dite, mund të dalim të ecim. Urdhro mami. Dhe dolën tjetër, Alina. Alina, ma e dolën tjetër. E ka largë, mami, por nuk ka problem. Bravo që e pastrove atë. Rael, do bëjmë gëzuar me biskot. Gëzuar. Unë dhe Raeli po hajmë nga një biskot. Babi po merë kafe. Edhe do vazhdojmë rrugën. Edhe Alina po ha një biskot, se dhe gjën zërin edhe bëjt gjelozën që fëse nuk i përmëndim e emrin. Alina! Jo, mami. Ndërko Alina voli gjatë rrugës, nuk e di se pse, ndoshta nuk e kam iden, po që ndron të ca kokë shumë kokë ullur edhe në basë se nuk i bëri mirë makina, nuk e di, edhe tani sa i kam hequr robat. Mos të bëj? Okej, nuk të bëj. Është gjithë Raeli në kanon. E, kujdes, mami. Ullu të lutem. Kus krivatim? Ashtu, a? Roel? Qaj? Roel, do rëzohesh, do biesh me kokë. Kujdes. Okay. Alina.
Alina! Wow! Sa e gjëra të bukura! Ja! Opa! Opala! Ja, në fillim donim të mirnim këtë krevatin. Po s'ka krevat poshtë. Është për të lozur dhe është 2 metra, është i madh dhe me thënë. Ja, këshu duhet ta ketë fëmija im dhomën me libra. Më pëlqen shumë si i bëjnë këtu, sepse i bëjnë ta mamë si dhoma dhe me thënë. Dhe kjo pjesa këtu është shumë e bukur. Edhe ke mundësi ta mobilosh të gjithë dhomën duke parë gjërat që vendosin këtu. Edhe tavolina për të mësuar. Por më vonë kur tritet dhe pak Roeli. Gjan. Ja dhe Roeli që lozë atje dhe nuk gopet kur. Roel. Edhe këto janë shumë të bukura. Edhe këto janë dhurata shumë të mira. Me shumë e bukur dhe kjo për Alinën, Roelin. Tani jemi ullur që t'ham diçka, se diqen, jemi lodhur shumë. Është shumë e madhe dhe gatrushme dhe rëmuj dhe Roeli dhe Alina që duan gjumë. Kujdes, Roel, të lutem. Edhe do ham diçka, do marim ato pjesët që na duen për krevatët edhe do ikim. Kemi edhe shumë gjëra për të marrë, për duhet vim dhe një ditë tjetër. Tani që e dim pak a shumë se ku janë të gjitha gjëra. Tani, jemi lodhur shumë. Apo jo, Roel? Edhe, po presim që të gjemi karotë. Po presim me sku atje. Po, do marim pjesët e krevatëve. Po. Pjesët e rafteve. Po. Kujde se po fejnë gjumë motra. Po. Alina ne ka zënë gjumin në karot, ndërsa ne hangrëm, edhe... Edhe të luplap! Roel! Zdo babi! Jo, nuk e merë do të aty, pa idem dima të mbajmë këte. Roel, të lutem dil, mami. Këtu, jo atje. Hajde, shpejto. Falem dirit. E do apo e ke marrë për mua? Pa. E do ti? Pa, unë e du. Ja dhe Roel, orex madhi, që po ha tani. Se kur ishim atje, ishte për të ngrënë, kam ngrënë asë të gjë. Më në fund, jemi në makinë, do shkojmë të marrim edhe gjërat që kanë ardhur nga Shqipëria, edhe pastaj do ikim në shtëpi, jemi lodhur kaq shumë. Dhe me thënë, nuk ka shansë të marim më gjëra këtu, vetëm do i porosisim nga interneti. Thjesht bën porosin edhe të vjen në shtëpi. Kurse kështu shumë e lodhshme, po do jo shpjegoj ndoshta pak më vonë ose nesër ka shumë mundësi, sepse sot nuk e dia do filmoj më, kështu që do ja tregoj që mos të vini dhe ju këtu, po t'i bëni porosin nga shtëpia më mirë.
Atëherë, po ju them se si funksionon të IKEA. Do me thënë, ti e zgjedh një gjë, shkon të një nga punojnësit edhe i thuaj që dua këtë. Dhe punojnësi fillon e modifikon vetë pjesë-pjesë, sepse kështu janë të ndara, po imagjinoni që vonon kjo koha që të bëhet si që do raftin dhe të pyet të doktë e doktë. Pasi e mbaron, kontrollon nëse janë të gjitha pjesët, edhe mund tjetë për shembul, sirtari parë mund të mungoj, sirtari fundit mund të mungoj një dorez që e hap. Do me thënë është shumë pa kuptim, pa vlerë, sepse i bje që të presësht ti, edhe të mësosh dhe të qërosh. Qa është kë? Portokal. Wow, bravo. Edhe, praktikisht është si një kodë, do me thënë, e humbur, sepse nëse ti do marrësh 7 gjëra dhe duhet presësh për këtë gjë, dhe në fund nuk merë do të asë njërën, sepse jonë tokë, sepse mungojnë shumë pjesë, është kotë. Okej, ne morëm, do me thënë, raftin e robave dhe morëm gjyrë të bardhë. Tani që kemi ardhur në shtëpi, e kemi montuar, okej, është në rregull, duket bukur, por ajo nuk na kishte vënë ato dorezat që të hapet. Prap okej, sepse mund të hapim nga lart. Mundesh. Jo. Edhe kapakët janë totalisht ndryshe. Jo, Alina, jo, mami. Janë, dhe me thënë, forma është ndryshe. Jo, Roel, të lutem. Roel, okej. E shikoni, besoj se si është që të bëj video. Mos ja të rriqë nga dora. Më që loja? Nuk duhet ja të rriqësh nga dora. Më po të karte? Edhe, pam pastaj krevatin Alinës, edhe pam dhe të Roelit me të njëtë ngjyrë, me atë ngjyrën e hapur të drurit, si ngjyrë beige, edhe donim të merrnim të dy një loj. Okej, duhet i bësh foto produktit, kodit që ka, dhe të shkosh poshtë, të gjesh vetë se ku është edhe ta marrësh. E morëm krevatin e Alinës, shumë bukur, dërsa i Roelit nuk ishte, mungonte. Kështu që thamë dhe porosisim nga interneti dhe e kemi porositur, por e gjetëm të bardhë, pak më ndryshe nga i që pamë, po gjithë se si është shumë i bukur. Po do me thënë gjerëm pa i marrën atë një të ngjyrë për këtë arsye, sepse nuk e di nëse janë gjërat poshtë apo nuk janë, dhe nëse nuk janë, duhet shkosh prap lartë, të gjesh në të një që të pëlqenë. Uf, shumë do me thënë. Gjithë se si atje këto morëm do me thënë, raftin e robave, krevatin e Alinës, bashkë me dy shekun, morëm dhe ty jastik për neve, për mua dhe për Erionin, morëm disa enë, jo shumë, pak, do me thënë pjata, gota, kështu gjërat kryesore, edhe hëngrëm, edhe ikëm. Por, është... Okej, okay, ma jep mua të lutem. Kështu që, thash, okej, okay, atje janë, do me thënë, për të tila gjëra, mobili ose gjëra të tjera, nuk shkoj më, sepse është shumë e madhe. Është shumë e madhe, të ikën gjithë dita, lodhesh, imagjinoni fëmijët. Ndërsa, po tjetë për gjërat të tjera, që janë këto gjërat e kuzhinës, që mund t'i marrësh direkt, do me thënë, okej, okay. Që prapunohesh sepse është e madhe, duhet ta bësh atë xhiron rreth e rreth. Edhe po për të tjerat, nuk e di. I porosit nga interneti, të vinë në shtëpi, super fare. Tani të montuara e të gjitha do t'ua tregoj në ndonjë video tjetër kur të mbarojmë akoma me disa gjëra të tjera, edhe t'ju tregojmë edhe për shtëpinë edhe kështu. Tani, sot kemi edhe supermarket haul, shkova me Roelin, bëm supermarketin, kemi edhe plot gjëra për të marrë, kemi marrë dhe gjërat të tjera, well done! Kjo është djali mamit, që ndihmoj mamin të supermarketi dhe sillet shumë mirë, edhe të sillet mirë, me ndë një çokoladë. Ishin thjesht lodrat që u hapën në tokë edhe po lozin. Edhe Alina që nuk i do qërape dhe sa zgjo e t'i heq. Gjithë se si, ja të regoha thjesht se mund t'ju duke që t'ja jo shurma. Tani dhe t'ju të regoj se qëfar kemi marrë në supermarket, po një nga gjëra që më bënë ashtë për shtypja është se sa herë që shkoj shpesh, duke marrë pak nga pak gjëra që mësë të mbarë shumë për isha e gjëra. Më një t'i da fërë për të. Faleminderit.
I shikoj anglez kryesisht, sepse duken në prerjen e fytyrës, që mund të marrin verë të bardh, pa frikë nga 15 shishe, edhe nuk e di domethënë. Gjithsesi, po ju tregoj tani gjërat që blem. Morëm këto që janë kek të shoqëruar çajin ose kafen. Janë me çokoladë dhe qumësh, nuk i kam provuar, po thjesht i pash edhe i morëm. Tani çmimet do ju tregoj në një herë tjetër sepse tani nuk e di ku e vjen faturën. Këto që janë pite, edhe mund t'i bësh në mbushje të ndryshme domethënë. Që do të fikim në kategori të tërë. Spinaj, se të më përshim shumë të gatuaj në gjelë, që të hanë në rojë dhe alima. Alima e preferën, kurse rojë dhe në kjo dhe Barda, që janë të preferuar nga rojë dhe alima. Morëm edhe ca Po mendojëm t'i quaj shqipa po anglisht edhe nuk më vjen asë njëra. Si kroketa pule, do me thënë. Edhe këto i kam shumë qef Alina dhe Eli. Kujdes në me të lutën. Sa buk të tekur. Është me krip, me piper. Kështë edhe me shijet të tjera, të morëm këtë. Në të përdorim për salatra. Kemi marrë qep të njoma. Erioni i preferon shumë në fakt, unë jo dhe aq, por në salat janë shumë në të përbëri. Mollë, tani këto, gjëja që kam vënë re do me thënë është që nuk kanë një fat skadence të gjatë ose nuk e di. Dhe që nuk është se jemi aq shumë njerës, morëm portokale, që prapë i kemi shumë qërë të gjithë. Misër, nuk e di nëse e mbani mend, po është i preferuar i Roelit, kështu që po edhe ne mund ta përdorim në sallatra. Kemi marrë një shampo për trupin me gjalpë edhe me shije vanilje, edhe një shampo për lokët e Rionit. Se nuk mund të përdorë të shampo në time, normalisht. Opa. Okej. Ndërkohën po i vendos në banake dhe i sistemoj pastaj, sepse janë shumë. Mërëm edhe një aromë me për shtëpin, do me thëmë. Duke që shumë mirë. Mërëm krip më në fund, sepse kisha haruar të merja dhe kishte dy ditë që po gatuaja pa krip. Okej, në nuk është se hamë shumë kripën, po duhet pak, do me thëmë, se si. Mora edhe këtë shishe në vajtë, më shumë, përse vajnë e kemi marrë nga... Kujdes, mami, vajnë e kemi marrë nga Shqipëria, por nuk isha një shishe qelë që i kuta fusnim, kështu që mora këtë. Të përdorim këtë dhe pastaj shishen mund të përdorim vazhdimisht për vajnë që kemi në. Mora këtë pijet. Për t'i provuar, janë me boronicë më duket, për t'i provuar Roeli edhe me mollë, Roeli dhe Alina, mëse i të qenë, edhe mbaroj një ratë nga shampo. Kam marrë dhe këtë lecke për shpinë, dhe të merja dhe kovën, por nuk mundesha, sepse kisha shumë qese dhe isha me Roeli, ndërsa Alina në lanë me babin, edhe tani e ka zënë gjumë Alina, fatë njërësishtë. Kështu që herën tjetër duhet të marrë edhe kovën. Mora këtë bukën, në të thamë. Më shumë duha që të provoj gjithë dhe ditë bukë të ndryshme, që ta shikoj kush në të më pëlqej më shumë. Mora dhe këtë pjatën e madhe. Fakt më pëlqej unë gjyra, po momentalisht, sepse nuk i kemi marrë gjitha gjyrat, mund të përdor edhe për frutat. Edhe për ndonjë salatë dhe shumë tjera të tjera. Momentalisht të vendosë frutat sipër. Edhe mërëm dhe këtë bukën, që mund të përdorim për tost, ose edhe për gjallë, për eqeli, për të duash të më thë.
Tani, tu kam kapuqin tim, sepse i kisha vendosur jashtë, si ishte tot. Kemi marrë këto furçat për Roelin edhe për Alinën. Kjo është 0 deri në 2 vjeç, ndërsa kjo është 3 deri në 5 për Roelin. Mora një pas dhëmbësh për neve, sepse nuk kisha marrë. Kemi marrë edhe noodles. Nësa di ka marrë dhe dy të tjerë, për mbasë kam futur të çanta tjetër. Just in case. Ndë njëherë që nuk kemi gatuar që ose thjesht sepse mund të na pëlqejnë, mund të konsumojmë. Tani, kam marrë piper, kam marrë majdanoz, basiliko, nëse quhet kështu shqip, se nuk e mbajmë. Besoj se po, kështu quhet erza. Kam marrë kanel të grirë, sepse Alina e preferon shumë ke tërshëro me që është zirë ose me qumësht, edhe Roeli gjithashtu. Edhe plur hudhre, që mund të apërdor për gatim. Në erza ka pa fund për të marrë, po mami, Roel, mos mami. Ka marrë këtë scrubin që është për trupin. Nuk e di tani, do me thënë sikur më është tharë shumë lëkura nga ujë, ndryshimi klimës, apo nuk e di se çfarë. Edhe thashtë provoj një scrub njerë dhe pastaj krem. Mora dhe këtë qajnë, që është të qaj jeshil. Thjeshta kemi, mund të na pijet ndë njerë qaj dhe jo vetëm kafe. Kemi marrë këto, i zgjodhi vetë Roeli, nuk e di si janë. Sështë se më pëlqenë shumë këto të verdhat në fakt, por me që i zgjodhi vetë, le ti provoj a i dhe ti haj me qumë. Tara! Ka marrë kapsula për ekspresin ti. Janë pak më të forta se ato që merja unë, do me thanë unë i kisha diku pak mbi medium, nësa tare, fortësia e kafës. Dërsa tani është pothuajse nga fundi, dark, do me thënë. Edhe dua që ti provoj, ishin në ofertë nga 12 pound në 9, edhe janë 20 kapsula. Kështu që ja vlen, do me thënë. Në nuk është se mund të api gjithë ditë kafën në ekspres, por në që ishin dhe në ofertë, i mora që ti e në aty. Morëm të spesa, që mund t'i përdojnë të salatë, gjerë ose qëtë gjerë tjetër, në që e të qale këtu. Morëm dhe dy kastraveca, se kësha arruar t'i merja dhe duhem të salatë ose Roeli dhe Alina i preferen plak shumë. Plak noodles, që t'ash që kishë marrë të tjera dhe nuk për i gjeja. Mora dhe këtë, që nuk mora fshes të madhe, po thjesht do me thëmë ta kemi për ndë një mbeturin që bërën shumë nga Roeli dhe Alina. Edhe ta përdorim, dhe më thëmë të mos ndezim fshesën në korend qdo herë që dhe duhet ta përdorim. Mos e vini re këtë thëjnë tim këtu që është thyër, sepse duke pastruar, duke sistemuar valigje gjëra, prandaj me siguri. Ka marrë dhe thjeshtë tërshërë, organikë të fëtë, sepse edhe Roeli dhe Alina e preferën shumë, për në gjesë, ndë njëherë dhe darkave. Edhe kam marrë dhe këtë për të pastruar furën edhe sobën, sepse nuk e kam pastruar akoma dhe kam shumë gjëra për të pastruar akoma. Tjetër, marrëm këtë, është zbutës, po është në kokriza. Edhe më të qenë shumë, në kisha parë dhe më thëmë, kur që më rëjmë të këta afer në tanë, është thjesht i fut kokrizat brënda edhe është super dhe më thëmë. Mora këtë për të pastruar gjam ose pasqyrë, sepse kam shumë për të pastruar, edhe duhet të pastroj më vonë, edhe, se u bërë mujtë anë se s'kam ku t'i vendosë më shumë, mora edhe detergentin për robat, edhe është si me qese, do me thëmë, dhe vendosët brënda lavatrices. Dhe për e hapë që t'ja të regoj, janë të tila. Edhe fut brënda robave dhe ndërkohë gjatë larjes shkrihet, do me thëmë. Urdhëra, mamë? Po? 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 Po?
Bravo, shumë. Jo, tani nuk më të ndezësh kështu kot. Mora dhe një palë gërshërë, sepse në duhen për gjërës në ndryshme. Po, mami. Ka që kishim edhe për sot, shpresoj që t'ju pëlqej video. Nëse keni ndonjë ide ose ndonjë video që doni t'ju sjell, mund të më komentoni poshtë. Bëjni like videos nëse ju pëlqeu. Edhe si gjithmonë, mos harroni që të bëni subscribe në kanalin tim. Subscribe. Thuaj. Subscribe. Bravo. Edhe bashk do shihemi në videon e radhës. Miropafshim. Videon e radhës.